Libri për masakrën e Tivarit në duart e lexuesve amerikan. Në Universitetin e New Yorkut, prezantuar para publikut amerikan botimin në gjuhën angleze i librit Dimri i gjatë e vitit 1945 me autoreve sociologën italiane Anna Di Lello dhe artistin nga Kosova Dardan Luta, librin anglisht i pasuruar dhe me shumë mëllësi e dhritë me një ngjarje të rëndë të luftës së dy botërore, e njohur si masakra e Tivarit, ku forcat serbe vran qindra shqiptarë të parmatosur të Kosovës. Përmes historisë të 10 burrave nga një fshat i Drenicës, të cilët arritën të mbijetojnë masakrën e Tivarit, botimin anglisht i librit me titull Dimri i gjatë i vitit 45, si atë lexuesi amerikan një nga ngjarjet më të rënda të historisë shqiptare në fund të luftës së dy botërore. Para 78 vitesh, qindra të rinj të burrave të parmatosur nga Kosova të thirrën në një mobilizim ushtarak nga autoritetet e ish Jugosllavisë për të luftuar nazistët u vranë nga forcat serbe në Malë të Zi. Duhet ende punë për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje, thot autora Anna Di Lello, por ajo shton se librat me histori si kjo janë të domosdoshëm, sidomos tani që bota po përballet me dy luftat të mëdha të Rusisë në Ukrainë dhe konfliktin në Izrael. Njerëzit vazhdojnë të përsërisin veprimet e njëjta. Mendoj se është rëndësishme që ky libër vjen tani. Me tregues për masakrat nuk duhet të harrohen. Të vdekurit kanë peshë në historinë e një vendi. Kujtimet e tyre ruhen brez pas brezi. Puna e historianëve ka për qëllim jo vetëm të mos lejoj shtypjen e historisë, por dha të kuptoj atë, të flasë për të, të kërkoj falja, po të shkryjnë më katët nëse është e nevojshme. Mos marojmë të vdekurit, është më mirë që të kujtojmë hapur, për mes diskutimeve të qytetruara, të kujtojmë se çfarë ndodhi atyre njerëzve, sepse nuk janë thjesht numra, tha autorja Di Lello. Doktor Shinasi Rama nga programi i marrëdhënieve ndërkombëtare në Universitetin e New Yorkut thotë se përmes botimeve të tilla njerëzit mësojnë nga kalura si zgjidhin problemet e së tashmes. Duhet të kushtojmë vëmendje historisë, sepse ajo që ndodh sot është historia e djeshme. Pra ajo që ndodh sot nesër të bëhet histori. Duhet ta ruajmë kuptimin e së vërtetë ose të vlerave lidhur me atë që ndodh, sepse sa më qartë që ta kemi fenomenin që ndodh, aq më mirë do të jemi në gjendje të përballemi me atë problem edhe me njerëzit të ardhmen, tha doktor Rama, profesorin Amerikës. Libri bazohet në shpinë gojore të mbijetuarve dhe familjarëve të tyre, dokumente arkivore dhe kërkime historike. Varianti në anglisht është botuar nga Universiteti Kanadez Toronto Press dhe do të përdohet si shembull për të shpjeguar studentëve të tij në një mënyrë se mund të bëhen kërkimet historike. Botimi në shqip i këtij libri është prezantuar para publikut në Kosovë në mars të 2019.